Muajt e fundit, kur çmimet e produkteve ushqimore janë rritur, jetesa e banorëve të fshatrave Miras, Çet, Vidohov, Qytez dhe Sinic, të njësisë administrative Miras të Devollit, është bërë e papërballueshme. Ujin e pishëm nuk po e blejnë dot më, prej pamundësisë ekonomike, po rrezikojnë shëndetin pasi po konsumojnë ujë të ndotur. Ky ujë kur e pi vjen një aromë të keqe. Nga e keqe po e pi njerëzit. Një pjesë e banorëve të fshatit Miras e mbushin ujë në burimet natyrore. Nuk pihet. Pe çezmë s'jo. Si e keni zgjidhur problemin? Si e zgjidhim? Me të blerë dhe ku mbushim që ka sjellë një njeri çezmë që ka sjellë dhe me mbushim me bidon. Unë ja tash erdha pe ujë që vajta mbusha bidonët. Te dhe një zonjë mbushë atje që e ka marrë vetë ajo për një burimi. Me një burë të smurë unë invalid, pa këmbë, pa sy e kam brenda. Ai do ujë në do të pasër. Nuk e do të pi ujë çfarë do. Ndërsa 100 banorët e fshatit Çete nuk kanë fare ujë, dyqesmet publike që furnizoheshin vite më parë kanë shteruar. Për 26 vjet që jam në këtë fshat, as edhe një ditë nuk ka patur ujë pe shtetit. Ata janë detyruar të ndryrojnë vetë duke marr ujin nga disa burime të pasigurta. Pim nga e keqja, ka të burim ka, i mbledhëm atje kur i në zaba djarë printë, e kemi si edhe vetë. Burime që kanë qenë lartë në malë, me mundësit e tyre, me atë që shpenzime sa kishin, ka si në shpijin. Po, po. Po vjen puna, blokohen tubat. Herë kemi, herë s'kemi. Një muaj e gjysmë tani, pa uj, pa pik uj. Pse? Ngrica. U shkallman edhe ato tubacione që kemi brenda. Esh një gjyre e kuqeremte, e ujt, që pimë neve. Se në moçales, për pusit, mbushta, për batine, për vete. I thonë 30 e ca vjetë demokraci. Mos ketë ujë. Kanë pritur me vite që të ndërtohet një sjellës e ri. Punimet e tij nisën në gusht të vitit 2019 dhe një vit më pas duhet të përfundonin. Kryetari Bashkisë së Devollit, Eduard Duro, thotë se investimi mbeti në mes, pasi projektuesit kishin llogaritur që ujin ta merrnin nga burimet e ujvarës së Valmarës. Banorët kundërshtuan pasi ujvara arzon e mbrojtur dhe Ministria e Mjedisit ndaloi marrjen e ujit nga ky burim. Punesa është rreth 8-9 muaj, e cila do shtyhet në fatin e përfundimit të ujësjesit. Kanë baruar pothuajse të gjithë depot e ujit, janë baruar gjithë pusët e shuarjes, tani mbetet vetëm shtrimi i linjës të ujësjesit. Dhe besoj se prende aktiviti, a i ujësjesit do ju në funksion të plotë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.